Prive dje Lumbardhin në prime tha, une kompos debatet më të ashpërta, kompos debatet me moshkuj, kompos debatet forta, nuk jam krenor. Fem në ka posu. Ju po, jo, se kuptove thelbim. Kompos debat me gani, kompos debat me bucin, kompos debatet me azemin, me Blerando. Ja, me azemin stash, në skingu mirë. Ti ki pos debat me komandant plumbin që të gjithë. Kompos debatet edhe nuk jam krenor. Ja, përshet se paske I kuptu thilbim, pse këmë thonë nuk jam krenor. Unë e këmë thonë nuk jam krenor që I ka ndolë pi vetës, a përshet? Nuk jam krenor. Që I ka ndolë pi vetës ata, nërma që jam krenor. O, këse kuptonë kontekstin. Si ata kohë bojnë ata filmat. Edhe ti kështë tonë që shtonë, e, edhe ti kështë tonë që shtonë për rrenën tonë, se më ke qitë muë me seksin, që ke tonë për rrenë, me mi që tonë si më krenor se kë Ja, unë nuk kom qitë kur për vetit, edhe kur se kom posë qëllimin me qitë për vetit. Përse ti e ke posë qëllimin, me m'ulmu, me rena, ato ke posë, edhe s'mojme ta muhu. Ama unë se kom posë kur qëllimin me qitë për vetit. Ljush të të ljujnë për ti po vetit. E duhëm, kjo është krenor kur të më qitë për vetit. Po, e ti, a për se? Kjo këndrështuat, fjallë të vetë a këndrështuat. I qenë, të mi qitë tjerë keq, unë E pëse për thua për shë? Unë s'talon që mi thonë dikujnë shë ki bon vetë. Vetë. Qa këmë thonë vetë? Shë ki bon vetë të mi janë gjithë dikujnë. Se ti e vetë ki bon, ti si... Kone këmë bo? Ti thu si jëmë krenarë, amë ti më ki bon horë. Ky është krenarë. Po se më qitë për vetës, për vetitër më thonë, është në rëndë, se thonë shëmë muë. A përshë, para se më janis me full, full mërëve. Erë mi seksi, për i madhë, falim e pruni mi seksin, edhe të kalcoj për titën. Po, ti, jo... Më ki për horë për këtë gjanë, unë më ki qitë për vetit. Pak. Ti, I jesi t'ja li mirë, heq. O, shi që ka thot një herë... Po, se ti, u të më thonë, jo më falë, u të më thonë, okej, se të që për vetit si dalë keq, ama ti, a për se pranojnë, Se rrenat të tua se pranojnë për që ata I thu tjerve se ato rrenat bën vetë e të një thu tjerve se bën rrenë. O, ty, njo bre, njo sukur libren. Mu, njo në krejtë, se unë jëmë libre e qeltë. Po, libre e qeltë je, ti je libre e qeltë. E qeltë. O, sakt, je libre e qeltë. Më më njojnë, unë më ka lezu libre të e me kretë. Po, qatë libre e qeltë? Se ty s'ka njofë kërkosh për I një këtë mrena. A mi e një që Ti I libre të qëllët, edhe I konë gjithë të mundë edhe ki me konë. Pa. Po, qatë libre të qëllët, I ke fshitzu për me bo nga një herë,